Zoti Shyti, faleminderit që u bët pjesë e këtij transmetimi. Faleminderit juve, përshëndetje zonë Hasni. Dua që vetëm ta nisim bisedën duke u ndalur tek dy propozime të cilat janë bërë nga mazhoranca po ashtu edhe nga opozita në kuvend për votën e diasporës, lëvizje që me sa duket do çojë drejt një formule për votën e emigrantëve. Megjithatë, ju protestoni sot. Cila është protesta juaj? Keni dyshime se këto propozime nuk do të konkretizohen me ligj që ju të mund të votoni në vitin 2025? Po, nisma duhet të votoj 2025 bashkë me organizatat të tjera. E kanë organizuar të protestën e sotme pikërisht për këtë që thatë ju, sepse ne nuk kemi besim, sepse gjërat po vonohen shumë, edhe siç edhe ju e përmendët, KQZ-ja ka caktuar si afatin përfundimtar për të realizuar edhe pasaj teknikisht vota e diasporës në vitin 2025, korrikun, dhe kjo është seanca e para fundit plenare që parlamenti ka për këtë muaj dhe që ka mundësin për të hartuar projektin, për të hartuar projekt ligjin për votën e diasporës. Prandaj ne kemi organizuar këtë protest, kemi dhënë gjitha forcat tona. Do më thënë, kjo është një protest e veçantë, ju i keni përcjell protestat dhe tjera që ne kemi organizuar në Evropë, në qytetet të ndryshme. Këtu kemi mbledhur të gjitha forcat tona, kemi kontaktuar sa më shumë njerëz kemi patur mundësi, sepse ky është edhe afati i fundit që parlamenti ka për të kaluar këtë projekt ligj dhe ne do të jemi të gjithë aty për të protestuar dhe për të thënë parlamentit që dita e sotme mbyllet për ju brenda parlamentit, po edhe për ne jashtë do jemi në atë funksion nëse vota e diasporës, nëse projekt ligji për votën e diasporës realizohet. Sipas asaj që është propozuar, opozita kërkon që të drejtën e votës ta ushtrojnë të gjitha ata shtetas shqiptar që jetojnë jashtë, qofshin rezident apo jo, duke kundërshtuar në këtë mënyrë kufizimin e mazhorancës për pajisjen me adresë të ligjshme. Si keni parë ju këto dy propozime? Drafti i nga Partia Demokratike faktikisht doli sot dhe ne nuk e kemi të plot, por disa pika e kemi lexuar dhe ne kemi qenë që në fillim të njëjtit mendim që projekt ligji duhet të bëhet në atë mënyrë që përfshirja e qytetarëve shqiptar ose mundësia e përfshirjes në votim të qytetarëve shqiptar të jetë sa më e gjerë, sa më e madhe, duhet të hiqen ato kushtet të tepërta. Ne e shohim regjistrimin e adresës të panevojshëm, shtetet e tjera nuk e bëjnë, dhe prandaj jemi pro çdo lloj ideje, çdo lloj mendimi që pikërisht realizon këtë që gjithë përfshirja ose përfshirja në votimet jetë sa më e madhe. Pra le të themi, me aq sa jeni njohur me propozimet e opozitës, parimisht jeni dakord me atë që thuhet paktën deri më tani për sa i përket votës tuaj. Po, atë që kemi lexuar deri tani, jemi dakord me propozimin që Partia Demokratike ka nxjerr ditën e sotme, por për ta thënë më saktë dhe më të sigurt duhet që ta lexojmë të plot, dhe pastaj mund t'i japim një mendim. Për të ndalur tashmë tek një tjetër diskutim, edhe përsa i përket regjistrimit votuesve të diasporës, opozita kërkon që regjistri emigrantëve të jetë ndarë nga i zgjedhësve brënda vëndit dhe numrimi i votave të ndajë si pas qarqeve respektive nga kushtetasit kanë patur rezidencën para se të largoheshin nga Shqipëria. Cili është komenti juaj për këtë çështje? Ne jemi dakord me propozimin që vota e migrantëve, e shqiptarëve që jetojnë jashtë, të numërohet në ato vendet, domethënë në zonat ku ata kanë pasur regjistrimin e fundit. E shohim shumë të saktë reagim. Ndërkohë në propozimin e saj, opozita insiston që i gjithë procesi të kalojë përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe vota të besohet një poste ndërkombëtare. Por ka edhe një propozim që në disa shtete ku diaspora është numerikisht e lartë ngrihen qendra votimi. Ju cilin mbështesin nga dy propozimet? Ne i shohim të dyja propozimet të sakta. Me një propozim nuk jemi dakord që votimi të bëhet nëpërmjet postës shqiptare. Ne nuk e shohim postën shqiptare si të pavarur, shohim që ka shumë probleme dhe prandaj do ishim dakord që të hapet një konkurs për atë pjesë që do realizohet nëpërmjet postës, të hapet një konkurs dëkomtar ku postat të ndryshme private të kenë mundësi të marrin pjesë dhe të zgjidhet me mira me ajo që përshtatet më shumë. Për le themi që nuk jeni kundër këtyre dy formave, qoftë votimit përmes postës, por ju thoni që të mos realizohet nga posta shqiptare, por të jenë postat të tjera cilat janë private, e po ashtu nga ana tjetër nuk jeni kundër as ngritjes së qendrave të votimit. Besoni se këto dy mënyra nuk kanë mundësi manipulimi përsa i përket votës tuaj?
Për propozimin për ngritjen e qendrave të votimi në këto zona ku ka shumë në këto vende ku ka shumë shqiptarë, ne nuk e kemi parë akoma, nuk e kemi shqyrtuar akoma, duke qenë se me sa duket është propozuar sot, por gjithsesi në këtë që unë mund të them tani, domethënë që përmendot ju, nuk shoh asnjë problem. Gjithsesi duhet të parë në ana teknike si do realizohet, në cilat vende do jenë këto qendrat e votimit, sa mundësi do ketë për kontroll aty dhe nga organizata jo qeveritare, se për shembull unë nuk do e shifja të mirë nëse qendrat e votimit do bëheshin brenda konsulatave apo ambasadave shqiptare, po të doja e para për të patur më shumë shtrirje, duhet ngritur më shumë qendra, nëse themi se këto qendra do ngrihen pikërisht në zonat ku ka shumë shqiptar, dhe e dyta duhet të jenë sa më larg institucioneve që kontrollohen nga qeveria për të garantuar edhe pavarësinë edhe mos manipulohet vota. Është folur këto kohë për krimin e një qeverie teknike që do të garantonte procesin. E shihni edhe ju si një opsion për procesin zgjedhor? Jo, ne nuk shohim se ka nevojë për të bërë asnjë gjë tjetër. Ne biles mendojmë se kjo është një çështje shumë e thjeshtë që duhet të ishte zgjidhur prej kohësh. Dhe prandaj gjykata kushtetuese i dha parlamentit një vit kohë, më së mjaftueshëm për të realizuar këtë projekt ligj dhe këto ndryshime në kodin zgjedhor, dhe çdo gjë tjetër tani, çdo propozim që vjet shtesë ose që kërkon më shumë kohë, mendoj se vjen për shkak të mungesës së vullnetit dhe dëshirës nga ana e parlamentit. Po. Pra ne nuk duam asnjë shtet. Ne mendojmë se gjitha shtetet evropiane kanë tashmë të realizuar të gjë, dhe nëse duhen marrë shembuj, mund t'i marrim shembull pikërisht në këto shtete. Kemi Kosovën që realizon me shumë sukses votën e diasporës, kështu që nuk ka nevojë për teknikalitete të tjera. Tani ka nevojë që procesi të përcaktohet me kaq sa është arritur momentalisht, të dyja propozimet të bashkohen në një dhe të japet rrugë KQZ-s të vazhdojë me aktet në ligjore në mënyrë që në vitin 2025 të arrijet teknikisht që diaspora, emigrantët shqiptarë nga diaspora të kenë mundësi të votojnë. Zoti Shyti, ju thatë diçka që mënyra se si mund bëhet është shumë e thjeshtë. Kemi modele mjaft, ndoshta duke u ndalur edhe tek vendet e rajonit, të cilat ne mund t'i huazojmë dhe mund kemi një proces të suksesshëm. Megjithatë, ju theksoni se nuk shihni vullnet politik për ta realizuar këtë proces, se politika jonë, qoftë mazhoranca apo opozitë, nuk ka një interes për t'ju dhënë të drejtën e votës ju diasporës. E para që nuk ka vullnet duke qartë, sepse kanë mbi 180 ditë që kanë qenë që kanë punuar me dyert të mbyllura në një fshehtësi të plot për të na dalë në krye të këtyre 180 ditëve dhe për të na thënë se cila parti që ja këtu kemi dy drafte, pra dy fleta katra, për këto dy jashtë dashën 180 ditë. Pra këtu është e qartë që ka pasur vullnet, ka pasur mungesë dëshire. Disa arsye mund të jenë për shkak sepse partitë politike në Shqipëri janë mësuar që ta kontrollojnë dhe ta manipulojnë votën. Po. Duke qenë se diaspora është më e vështirë për të kontrolluar, për të manipuluar, partitë mendojnë që pse duhet të shtojmë vetes e një vështirësi të tillë, neve na mjaftojnë votat që kemi, na mjafton elektorati që kemi në Shqipëri, i kemi gjetur tashmë mënyrat për ta kontrolluar dhe për ta manipuluar aq sa na duhet për të ndoshta për të mbetur në pushtet ose ndoshta për të marrë votat e tyre. Pra, vota e diasporës e shqiptarëve jashtë shtetit është një sfidë e madhe për partitë, të cilat nuk duan që të futen në një gardë barabart, por duan që të kenë ta manipulojnë elektoratin. Pa. Dhe kjo është arsyeja pse kjo çështje zgjatet edhe shtohen probleme teknike dhe shtohet një vështirësi që faktikisht ajo nuk ekziston. Unë ju falenderoj zoti Shyti për këtë bisedë të cilën ne kemi realizuar së bashku. Ishte kënaqësi, faleminderit.